Fushata e ndërmarrë në vitin 1973 për të forcuar kontrollin në letërsi e arte, iniciuar nga kupola më e lartë e regjimit komunist, mban kudo vulën dhe firmën e Ramiz Alis. Një ditë më parë, shqiptarja.com u zbuloi lexuesve pjesën e parë të një dokumenti sekret që jepte orientime për një kontroll të ashpër në fushën e botimeve, ekspozitave dhe kinematografisë. Gazeta ka botuar sot pjesën e dytë të këtij dokumenti, që mban datën 12 dhjetor 1973, ku jepen direktivat e Komitetit Qendror për Kontrollin që duaj ushtruar në Radio Televizionin Shqiptar. Mbi çdo emision apo rubrik vendoset kriteri rrepti kontrollit. Ky kontroll përfshin edhe filmat, muzikën dhe dramaturgjinë që importohen nga jashtë. Urdhrat më arbitrar janë ato për festivalin e këngës në Radio Televizion, ku Ramiz Alia urdhëron që aprovimi për të dhënë në publik e për të transmetuar në Radio Televizion programet e festivalit do të jepi vetëm në konsultim me aparatin e Komitetit Qendror të Partisë dhe të Këshillit të Ministrave. Krahas kontrollit të partisë së të shtetit, Ramiz Alia jepte vendimin që të forcohej edhe kontrolli punëtor i masave mbi krijimtarinë letrare artistike. Këto vendime arbitrare që ndryshuan e kthyen mbrapsht rrjedhën e artit e kulturës shqiptare, mbajnë vulën e zëvendës kryetarit të Këshillit të Ministrave, Xhafer Spahiu, dhe sekretarit të Komitetit Qendror të Partisë së asaj kohe, Ramiz Alia.